Infrastruktura rrugore dhe kanalizimet e ujrave të zeza në lagjën 11 janari në Kuçov janë jashtë çdo standardi për të siguruar jetesë normale për banorët të kësaj zone. Siç shihet edhe nga pamjet, rruga automobilistike është me gropa duke vështirësuar qarkullimin automjeteve. Siç e shef, si mund të jetohet? Jetohet. Janë përshtatur qenjet. Shikon që ka vënu, shikoj, shipe ja, ka marrë molesa, kështu që mos t'ym plurit brenda në shpi. Qështë da bërë? Po kur bjeshi? Kur bjeshi më kejt, si mos më kejt, kalon makinat për të arë këtu. Banorët thonë se bashkia i ka braktisur madje si pas tyre, sa herë shkojnë në këto institucion për t'u ankuar, askush nuk i pret. Ndo shta dhe ne se kemi ngritur zerin sa duhet, se nuk ben njës dhe një mendje këtu se... Nu kam të rrhyr, po duhet ashtë në ashtroni këtë rrugë, se e shumë rrugë e keqe, me zi kaloj dhe makini. Ose të ashtrojnë, ose do i kim ne që këte imena. Co dhe bëj? Po kur vin votat? Kur vin votat, vin i kërkojnë ata. Do vin prapat, ja do vin votat dhe shikojnë. Shikur e shben në kone e verosh në përpunimin e naftës. Dhe këshu vazhdojnë? Të pyetur në lidhje me këto problematik, drejtues të bashkisë Kuçov nuk kanë dashur të japin asnjë shpjegim. Ata nuk kanë dënjuar as të presin mediat për të konfirmuar nëse ka projekte rehabilitimi apo jo për këtë lagje.